Domatja konsiderohet nga bimet perimore më të rëndësishme jo vetëm në vende, por pothuajse kudo. Kërkesat për të janë rritje si për originalitetin e shijes, ashtu dhe për diversitetin e mënyrave të të ushqyerit. Në rajonet ku kultivohet domatja në ambient të mbyllur është edhe hani e lezit. Kjo komun me vetëm 11 fshatra po shtrin serat në kodrat e fshatrave të thella. Azem Bajram Aliu me 10 ari sera të domateve, trangujve dhe specave mban familjen 6 antarshe. Kemi rrëtari serian, kemi domate, trangoj edhe spec. Kemi. Mirë ka shku puna, falendrim Ljabin që na kam dimu për të serës në kalon. Me 30 antarë kemi fillu që serë me punu. Pashti, punë e vetëm i 6 antarë punu me ta. Mirë shkon puna, po për mu bajdare shumë me këta, nuk ka mundësi mu bu. Nuk ka shumë talat më dhoje, nuk janë shumë talat më dhoje këtu. Në për markete, ma shumë shumë, në për restaurante, në për markete shkoj më tepër, edhe në restaurante shtu. Në pazar në treg nuk dalë fort me to, se ma pak shqitje ka. Këto ka shumë shqitje, duhet me posë në mërë për markete, se për në rishë se një shetë të kretë. Viteve të fundit, kultura e domates po kultivohet në si përfaqe më të mëdha, si në fushë të hapur ashtu dhe në sera. Cilësia e domateve është e mirë, kurse shqitja është siguruar në mesmin të arsyeshëm këtë vit. Prodhimtaria e domates dhe perimeve të tjera është përkrahur për mes granteve, investive nga Ministria e Buqësisë, por edhe organizatës LABI, që kanë ndikuar në shtimin e si përfaqeve të mbjella me domate. Kultivohet aktiv edhe me pjepër në sera. Abedin Bushi, 86 vjeçar, thotë se e ka traditë kultivimin e pjeprit, çarçirit dhe kulturave tjera, me të cilat sigurojnë ekzistencën. Jo, më marrë që i në mëjtë, dhe qka ju i mësoj, se në në kënëse, e komponua këta 70, me këta mërë në forës. Si ati rrikë dhe nuk taj se të kodruat. Kjo tokë edhe në heret me 10, po me 20 pridhë mu mjëllë, mas në maj nuk pëngëronë, thonë. Kjo edhe në heret se në grëftës. Ja morë me busime tokë, me bastan, me pëmë, me qësë gjona, këtë morë. Këtë 4.000 euro e këmë rëjmë vitin, po për një mujdit e këmë rëjmë ta, me bastan pje, për në qësë gjona, me pëmë. Përveç pjeprit, kemi pos salat gjelbërt, kemi pos spinaq, edhe kep treja. Para viteve të më pashme, kemi pos edhe dëmate, kemi pos edhe trangujt kanë qenë cilësis tjerës dhe akorës me që sa që vetë konsumatorët kanë afru qmime gati dy fish matë shtrejt e falë cilësis që ne i kultivoj. I pasur me ujë, fosfor, kalcium, kalium, vitamina dhe fibra, pjepri ndihmon në mënyrë domethënëse hidratimin e organizmit tuaj, sidomos kur temperaturat janë tepër të larta. Pjepri është i pasur me vitaminën A, B, kurse kultivimi i kësaj kulture poshtohet vazhdimisht nga fermeret e komunës kuvitare me anë të lezit dhe maqetonin e veriut.